thotë Ibn Qayyim rahimahullah, është krijuar bota me sprova, kurse ti po dëshiron ta marrësh të pastër. Kjo s'ka mundësi me ndodhë asnjëherë. O i dashuruar pas dynjas, përgatitu me të bëmat që ja ka bua ajo atyne që kanë qenë të dashuruar pasaj. Përgatitu, nëse je i dashuruar mas dynjas, përgatitu prej tash që ka me të ndodhë ku me di qka se qashtu ja ka bua ja kejtve. Ajeti tjetër që ja shumë interesant, Allahu kur përshkruan surën Fatir, kur e përshkruan njerëzit që hinë xhenet, një prej falenderimeve që banorët e xhenetit ja bojnë Zotit, thonë elhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna al-hazan. Falenderimi i takon Allahut, i cili na largoi prej neve brengët. Shone sa interesant vllazni? Banorët e xhenetit kur kanë hinë xhenet, e kanë falendëruar Allahun për kohën që e kanë kaluar në këtë botë për shka? Për shkak brengave që i kanë pas. Për shkak mërzijave që i kanë pas kësaj bote. Sikur që po don përmes këtij ajeti Zoti më thonë që nëse banorët e xhenetit kanë me shiju xhenetin, edhe kanë me ditë falënderim ndaj Zotit për këtë dhunti, është që ja ka largu brengat e dynjas. Që ja ka largu brengat e dynjas, mërzijat e dynjas, sprovat e dynjas. Dhe krejt e kanë rumbullaksu dynjan me breng, me mërzi. Andaj do vllaznia shumë me rëndësi, na si musliman, me e kuptu realitetin e dynjas.